Ju përshëndesim miqtë Shkëndija Channel nga stadiumi i qytetit në Kratov, Shkëndija mysafire e Sileksit në këtë xhiro të 9 në elitën e futbollit vendor. Do të luajmë sot me fanella të bardha, sepse kuqët e kaltërt, nuancerët, luan skuadra e Sileksit. Nis ndeshja, Shkëndija niset e para nga qendra me Vlan Adilin që me këtë top të gjatë kërkon atje Adenis Shala në duel error me numrin 7 skuadrës vendas angel që Timovski ish lojtari i Shkëndijës. Trumçi, harkimi në zonë për Ademin, është larguar këtë top të shohim Ronaldo Webster, kjo goditje që në fund përfundon në rivënje ansore tani kundërshtymi vendasve. Ky top në hapësirë e ka marrë Amzaj, faul në vonesë për Trumçin. Hapësirë për Fitona Demi. Dal si sulmues krau, harkimi në zonë, Shala me kokë, jashtë kjo goditje. Dhe ishte fantastike për shënuar mbi lojtarin 7 gjatë 24 numri Nikola Braunović. Arkimin në zonë, nuk e largon si duhet aty, Webster, është Timovski, kërkon arkimin me kokë jashtë, tentimi i Gjorgjieski. Trumçi, ky top që kthehet në zonë, e ka larguar numri 26 i skuadrës vendase Milosh Nikolic. Golat e parë kemi realizuar pikërisht pas rivënje nga këndi. Trumçi për Amedin, harkon, kërkon të njëjtën të bëjë si ka bërë me Vardarin. Shënoi bukur ka Čevskit, kësaj radhe Gjekov e ndjek mirë situatë. Vetëm ndoshta për të bllokuar harkimin, ja momenti, ku goditje jashtë Gjërgjeski. Shat Ramadani tani aty një zënk me lojtarin kundërshtar Shala. Shala futet te, kjo goditje në duart e Gjekovit. Kalon Ibrahimi. Bukur të timi për Shalën, por nuk ka kaluar. Mbetemi në sulm me Trumçin. Harkimi në zonë. Një përplasim e borryl për Shalën. Numrit 26, Milosh Nikolic. Eftimov. Kërkon të harkoj. Kroson në zonë. Marron godet. Duart e Amzaj. Top. Pas një minutë. Vazhdim, Aleksandr Stavref mbyll pjesën e parë, Sileksi Shkëndija 0-0. Shkojmë me pauzën e zakonshme për të rikthyer me pjesën e dytë. Ndërtar, tani do të hapen të mundësi për kundërshtim për tanët. Ka lëvitur mirë aty numri 16 Donov godet mbi traverse. Për Amedin, ky top drejt Besart Ibrahimit, futet në zonë Besart Ibrahimi, ka lëvizje dhe më tej kalon lojtari, rivënje nga këndi. Nuk arrin të krijoj situatë për goditje Besart Ibrahimi. Me diell në Kratov, kushtet ideale për lojë. Bukur këto për Valion Amedin, është futur në zonë. Ka Trumçin. Ja, momenti për Trumçin do ketë asist për Besart Ibrahimi. Godet dhe super pritje Gjekovi. Qa është tani? Kartoni dyti verdh dhe i kuq për Trumçin. Po, kartoni kush për Trumçin. Krosim në zonë, top i larguar. Harkim në zonë për Ademin e ka ndirë këtë top për Cake. E mban Cake godet i blokuar. Pozicion jashtë loje. Ja mundësi për dalë, Kocev, avanson edhe më tej, ka Krstevski në krah, e je për Besart Ibrahimin, vazhdon me bukur, Krstevski, është futur, Fitona Demi, godet, sa keq e bën. Shohim nëse do shfrytëzoj shpejtësinë, del edhe Kocev për para, me më shumë lojtar kemi dalë, Vane Krstevski dhe më tej, lëviz bukur, Vane Krstevski, ky top për Kocevin, pozicion jashtë loje. Ibrahimi, Florend Rëbatani. Edhe më tej, Florend Rëbatani ka një djathtë fort, godet. Topi ishte jashtë, por Gjekov e merr gjithsesi. Shuberth, marrim këtë top. Vane Krstevski afrohet zonës, edhe më tej Krstevski. Vane Krstevski, goket, goditje. Është bllokuar nga Shuberth, rivënja nga këndi dhe kushte për karton verdh. Do për Ibrahimin, hakimi me duart e Gjekovit. Krstevskin, i gjatë këtë top për Ibrahimi, të shohim të arri, jo! Sa bukur ka asistuar me Vlan Adili, ka zënë në gjumë mbrojtjen, një hap vënohet Besart Ibrahimi. Kërkim në zonë, brushton, ka faul për Asrit Amzaj. Krstevski futet në zonë, Vane Krstevski, lëvizja e bukur. Kaloj me dorë, jo thot arbitri, Al Hasan, do provojt majtën e ti, e fort, kjo goditje dhe... Sa pa fat jemi mbi travers, një majtë e fort e Ibrahim Al Hasan, minuta 91. Ka shuar nga duar Gjekovi, por mjaftueshëm për të krijuar iluzionin e rrejshëm të një goli, topi mbi travers, rrjet e jashtme. E kontrollon Gjekov dhe mundësi për kundër sulb. Ja Sharovski godet këtë top në duart e Amzaj. Nuk e di se si këta faqet e internetit e nxjerrin ka përfunduar këtë ndeshje, por jemi duke luajtur akoma. Pikrish në këtë moment Aleksandr Stavref jep shenjë për përfundimin e përballjes. Shkëndija Sileksi apo Sileksi Shkëndija 0-0 është barazimi i tretë i tanëve në këtë sezon. Kalojmë në kuotën e 18 pikëve dhe mbyllim këtë ndeshje në mënyrën më të mirë në aspekt faktit që me dy lojtarë më pak kemi rrezikuar jo pak në fund, edhe pse mund edhe të kërkonim golin e fitores. Gjithsesi, kur nuk fiton, është mirë mos humbën ndeshje si kjo, një terren që është dëshmuar i vështirë dhe do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Do të ju përshëndesim, do t'ju falenderojmë për transmetimin që keni ndjekur këtu në Shkëndija Channel, duke uruar gjithë mirat. Pason pauza dyavore për shkak të ndeshjeve të ekipeve përfaqësuese dhe më pas rikthehet kampionati me xhiron e 10 kur Shkëndija do të jetë mysafire e skuadrës së Tikveshit. Ju falenderojmë edhe një herë bashkë, miru pafshim.